Organizata jo qeveritare, nismëtarët vullnetare Podgoricës, realizon projekte që financohen nga Unioni Evropian dhe Komisioni Evropian, të cilët punojnë në programin Erasmus+. Erasmus+ është programi më i ri arsimor i Bashkimit Evropian që synon modernizimin e sistemeve arsimore dhe përshtatjen e tyre me nevojat e tregut të punës dhe të një bote të ndryshme të vazhdueshme. Erasmus+ synon të nxisë ndër të tjera krijimin e mundësive për të studiuar, trajnuar, fituar përvoj pune jashtë shtetit, kryerjen e periudhave të shkurtra ose ndjekjen e cikleve të plota të studimit jashtë shtetit, mbështetjen për njerëzit me nevoja të veçanta, për ato nga shtresat e menjanuara dhe me mundësi të pakta e tjerë. Projektin të cilët janë duke realizuar titullohet Animate the Change, që do të thotë nxit ndryshimin, me qëllim që të tërheqë vëmendjen tek njerëzit me tema të ndryshme përmes performancës së tyre, kështu deklaron Enes Efović, koordinatori i projektit. Trenutno se nalazimo na projektu koji se zove Animate the Change, koji se bavi uličnim vještinama. Znači, pored standardnih stvari koje su bitne za svaki Erasmus+ projekat, to jest takav trening kurs koji uključuje interkulturno učenje, evropsko građanstvo i slične teme, specifična tema ovoga projekta je razvijanje uličnih vještina, to jest animacija građana, kako bi se skrenulo pažnje prolaznika, ljudi, običnih ljudi sa ulice, na određenu temu na koju želi da se posveti. Ovo što oni trenutno rade nema sad za cilj skretanje teme na neki konkretan problem, koliko sama metoda da se privuče pažnja na nešto. Na ovom projektu učestvuje 10 evropskih zemalja i 30-ak mladih ljudi. Tu su Crna Gora, Srbija, Makedonija, Albanija, Hrvatska, Italija, Estonija, Španija, Francuska i Italija. Organizata jo qeveritare, nismëtarët vullnetar, këtë projekt e realizon në bashkëpunim me organizatën Open the Door nga Tirana, ku për qytetarët e Ulqinit përgatiton aktivitete të ndryshme pranë shkollës. Klea Leshi dhe Ines Tresa nga Tirana për televizionin të UTA e spjegojnë rëndësinë e këtij projekti. Ne kemi ardhur këtu si përfaqësuese të organizatës son, Open Doors quhet organizata, dhe organizata jon ka një bashkëpunim për sa i përket një projekti tjetër që është me nismëtarët vullnetar të Podgoricës, dhe ne jemi mbledhur këtu për të krijuar ose për të qenë pjesë e një teme të caktuar. Emri i projektit është Animate the Change, dhe jemi mbledhur pjesëtar nga e gjithë botë, jo nga e gjithë bota, por nga shumë vende të botës, ku ne secili prej nesh punojmë në shumë intensivisht, punojmë në një mënyrë shumë të organizuar me njëri tjetrin dhe mundohemi që të kapim temat caktuara që po preken shoqërinë tonë dita ditës, sepse siç e dim, shoqëria jonë ka shumë probleme dhe ne mundohemi në një mënyrë ose në një tjetër që këto probleme të mund t'i shmangim në mënyrat më të thjeshta që mund të ekzistojnë, duke u bazuar mbi idetë tona si student, si njerëz të rinj, si persona që kanë ide, kanë mendime dhe kanë jashtëzakonisht shumë dëshirë që këtë shoqëri të mund ta largojnë nga gjitha problemet në cilat ajo ndodhet. Gjithashtu ne sot do të organizojmë aktivitete të ndryshme, duke filluar nga pjesa e klonëve, sepse janë veshur disa persona si klonë, ato do të kenë mundësi që të japin shanse të reja që fëmijët kenë mundësi të luajnë me to dhe të mësojnë diçka të re, sepse ne kemi të shkruar shprehje që ato të cilët të mësohen dhe që të jenë sa më mirë. Gjithashtu aktivitetet do të fillojnë në orën 1 dhe do të vazhdojnë deri në orën 4 të mbasdites. Do të ishte mjaft mirë që të gjithë njerëzit të jenë pjesë e këtij aktiviteti, që dhe ato të mësojnë pak më shumë rreth kësaj teme. Mund të themi se është një shumë llojshmëri idesh, një shumë llojshmëri mendimesh, një shumë llojshmëri njerëzish të ndryshëm që vijnë nga kultura, nga tradita të ndryshme. Dhe kjo mund t'i ndihmojë në një farë mënyre njerëzit në Ulqin të kuptojnë realisht problemet si shihen nga këndvështrime të ndryshme, sepse ne jemi ardhmja. Nëse ne nuk bëjmë diçka për të ndryshuar shoqërinë, atëherë kush mund ta bëjë? Projekti realizohet nga data 13 deri me datën 22 nëntor në Ulqin dhe pjesëmarrës janë rreth 30 vullnetar nga vende të ndryshme të Europës, të cilët organizuan aktivitete të një pasnjëshme gjatë këtyre ditve që qëndruan në Ulqin.